Në 30 vite demokraci, bilanci i politikës shqiptare me të shkuaren rezulton negativ. Asnjë kamp internimi apo pune nuk u kthye në muze. Mungesa e tyre bëri që Instituti i Krimeve dhe Pasojave të Komunizmit ta përmbush me krimin e muzeve virtual. 48-ës. Puna ishte e vështirë, jashtë zakonisht e vështirë. Deri kur të krijon muzeumet që themi drejtë, kemi drejtë, jemi pak pesimist në këtë pikë. Spaku ne po krijojmë një po i afrohemi kësaj teme, po rindërtojmë, po natyrisht me teknika digitale, me përmes grafikës 3D dhe filmimeve. Në kënet do të dëgjoheshin vetëm kërcitit e lopatave. Luljeta Leshanako tregon vështirësitë e rikrijimit të katër kampeve në Maliq. Që UNRWA, kjo organizatë humanitare. Si gjurmët e vendit janë zhdukur, e bashkë me to, edhe dokumentat. Por fatmirësisht mbledhja dëshmive të gjalla i ka ndihmuar për ta rindërtuar muzeun kombinuar me filmimet. Kanë zënë 2 tregtarë që u kërkonin parat, fëri, pamerë. I kanë torturuar dhe ata nuk i nxiri parat. I pru në kamp, njëri nga ata pas 3 ditë e vari vete. Gjatë kërkimeve tona donë që kanë qenë 3 kampe tillë, madje mund thuhet kanë qenë 4 të tillë, sepse i pari kanë qenë në vitin 1947 dhe shumë i përkohshëm me disa çadra të vogla. Por le të themi tamam kampet masive filluan në vitin 1948 dhe zgjatën deri në 1951. Pra nuk ka dokument kampeve, por ishte pothuajse e pamundur me gjetë projekt inxhinierike të kënetës në një mënyrë që ne mund të afronti fizikisht me vendin së fat, projektin ton të dëshmive, me videoregistrime, kishim 3 rëfime, konkretisht zotit Skënder Stefan Lari, të zotit Cezar Malile dhe Lavdosh Beqo, vetëm 3. Dhe nga këto 3, fatkesisht 2 prej tyre nuk jetojnë më. Filmi dokumentar Muzeu Virtual i Kampeve të Maliqit shfaqet në kuadrë të ditve të kujtesës, dhe më pas, do të shkoj dhe në shkollat të ndryshme të kryeqytetit. Të burgosurit pyesnin veten, nëse nuk na kanë sjell për të na mbytur, përse na kanë mbledhur 3000 vet në kushte të tilla.